TV Mitrovica, M-M-I, televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. E ka bo plohëre hi, gjithë dy njën deri në Shqipëri. Gjithë Rusia fort të gëzue, Zhirinovski ka fitue, botët barë ju kanë gërmue, hapë në vesh të kam nëmue, se unë nëmën të i valit, e Stalinit, e Slobodanit, botën do të e kam prusi, prej Uralit dhe në Greqi, prej Greqije dhe në Island, prej Islandet dhe në Irland, prej Azije e në Afrikë, prej Afrikë e në Amerikë, në Amerikë e Shqipëri, botën do të bëjë Rusi. Do se do t'a bombardoj, do t'a boj plure hi. Një anë qëftë e këmë zbëllue, Amerikën me shkatruhe, një për stëf demokratike, ma zi se i bëma atomike. O, merë frymë pak lumjarani, se në botë ka t'u li hajvani, mos se merë më në kitë punë me zemër, se me përdë, kusht s'ka bo emër. Mos ju t'u t'a qëfërt Rusis, se apishe këta trima. Këta jonë trima demokratis. Kushini ju, nga vini, ka shkoni. Ne jemi banda e trimave shqiptar, ne durojmë fort si kur në magar. Kem formu parti politike, tu i kënu kong patriotike. Nat e dit, fort jem mundue, vetë vetën për me livdue, që shqim të fort, zemër qeliku, po një nat në autoran miku. Fort në autoran mik qafiri, e në zhut zemra si kompiri, e të morë mullën ka Sibiri. Në mujshi me hinë Gjermani, botën do të bëjmë Shqipni. Po ti mërë trim kjo shqiptar, ka e njës me këtë magar. A po e shenë që të farë magari? Ka po onër që e i pari. Fort ka pol, po ma fort të ngërmue. E të që ka njës me shkelmue. Pa marë ullë nuk po ta qare, se këtë spilma që ti fare. Se unë kam qenë atletarë, në zdo kafe inventarë, me këtë magar, balë për balë. Balë për balë, të pira ki, kem luftu për shqiptari. Pak, ati këte natër, edhe për Sërbi. Kora kushtrimi në Shqipni, kemi shiton dhene dhe dhi, kemi shiton pulla e thi, kemi mledhur grani.
fmit I kem mush autobusat e kem qun suedi I kem mush autobusat e kem qun suedi Ne jemi mit Kosovë me rezistu Me demokraci kemi qëndru Shumë agjencine kemi themelu Sluba sa ka mujt na ka ndihmu Aviona na ka huazu Edhe autobusa na ka qu Qashtjes ton komtare për me I kontribu Se me bovakie e armiku me na usun Me luft nuk do t'bajnë, por të gjithë ke me u shpërgull. Me luft nuk do t'bajnë, por të gjithë ke me u shpërgull. Me luft nuk do t'bajnë, por të gjithë ke me u shpërgull. Me luft nuk do t'bajnë, por të gjithë ke me u shpërgull. Me luft nuk do t'bajnë, por të gjithë ke me u shpërgull. Që me jek shofe, thëtë, po kush të ablirë mërë kita I vanë qartur? Jo, bre vlosë, jem dollë me shqipë, po në me I dënë vete këmë qitë, me pa poplë I këtëri, qka po jek u peti. Nalë mërë, hy, nalë mërë, nalë mërë, hej, nalë mërë, nalë mërë, hej, hej. E mërë vlo, kur ti te këtë këti magari, së është matrimi, së është I pari, kur ti e në pikë të halit, të rrëth shkelem lullet balit. Kur ti te këtë me ratë të ponit, pësi shkove mas këti hajvoni, nise palët fërtgëmari, kunës në mbetë të trim shqiptari. Kështu është puna më rellumi arani, mas I dilë para këti hajvoni. Bonda, rështu! Bonda, gaditu! Gaditu! Bonda, marsho, bonda, këndo! Prej prizreni në Saran, prej prizreni në Saran, prej Saran dhe në Feron, prej Saran dhe në Feron, prej kafike tunguzi, prej kafike tunguzi, botën do të bëjmë Shqipri, botën do të bëjmë Shqipri, dale o band, dale o të qojmë ku kemi mri, hape artën të rindaji, të qojmë a kemi në Rusi, tu janë dru vladnit ma gjopë, Duket rruga në ka hup. This Ford video M1. A të shkojmë ka Rusia, e të bashkojmë me Zhirinovskit, të bëjmë gjithë botën në Rusi, apo të shkojmë ka Anglia, e të bëjmë në Rusia. Unë dha, duhet ha. Shkojmë ka Rusia, në Rusi ka Slanin. Shkojmë ka Prishtina, Peca kanë Prishtinë, shkoshim ka Anglia, pomfrit kanë Angli, e shkoshim ka Turkia, pasull kanë Turki, e unë dua pasull, roft, pasull I popullor Turkis, roft, muzika popullore Turkis, roshin, krat popullore Polonis, rosha, unë vetë, Ti ja rëfsh kralit Zanzibarit. Qka? Shine gojnë e mutë mës ha. Mas. Dë gjokë të ti lu magari, ke durim se do del pari. Unë dua të ha pasull. Dua të rasi barkun me pasull. E ju deshi, atëre po shkojmë në dynja tjetër. Ne tash në dynja tjetër. Ne sa e murëm rrugën e kësaj dyja jeti në dynja tjetër. Për para! Në përara, në përlëq, esë përpara më rëshoqë, esë shvejt. Sa të bëjmë botën Shqipëri, gjithve pasullë këmi ungi, shvejt, përpara. Shok, galuni! Unë për është udhën drejt horizont. Ja atje në horizont për është këtyrat e ndritura të revolucionit. Shokun Marx të brengosur, shokun Lenin të menduar, shokun Stalin të hidruar, dhe shokun ti të gzuar. Ja shoku Lenin,
në drejtohet me këshillën e lasht atrore, proletar të botës mbar, rus, serb, bulgar e shqiptar, dilni arave kullot një bar e gjithmon bahuni proletar, e mos u dorëzoni para spiuve të Gjermanis e të Amerikës që ja kanë shtrinj frikën Rusis. Marshoni drejt fitoreve të reja andej kapeja, ethni pas nesh e mos nguroni e këngë ruse ju këndoni. Ma s'koj me shkube, ma soke të udhën pira? Jo, vlo, meri ti dy kompira e shka ma soke të udhën pira. Dale, shok proletar, ku pishetli ta shok tu? Ondëra? Jo, ondër, po shgëndër, po më thrasin drejtim të Rusis. Mas më thrasin mira Shqipnis. Jo, re, po më thonë, hishdor pe Shqiptaris e ecë pas nesh rrugve të ardhëmëris. Vlasën Shqiptar, demokrat, qytetare, katunar, si shpo e sheni, unë me na rash uga se na ka upë rruga. A ka vëlletar ti bashkanëzitet këti shokët proletar? Kështu, në baza vëlletare, ishë bapare. Me hip, ma e breku, si Skender Beku, mirë me shique, me pa, a ka udhë për këtë dynja? Unë shkaj ma e breku, bashkë si Skender Beku. Lund, bandit vëlletar, demokrat zemër shqiptar, ta shpare marsho, ma e kodre shko, rrëthe për qarë qiqo, me vëmendje shpiuno, këthe unë brapa e nga trego. Tash, para marsho! Për para, për para, për para! Duke që këta shukët e tu pas kanë di ka herë, ju pas kanë mjetë vizvurët. Sa po më vje keqë i s'kemi me kënë me luftu e njëherë të imni me ka zhu. Po që, zhuti se pas ka shkru e këtë mundin e pas ka shku. Ti shoku demokrat, mshëjtu panit edhe pak. Sa të marshojnë drejtim të Rusis, drejt udhve të ardhëmëris. Me furë ka delë shpijeti, ko që një fatimi më konë. E ko që atërim vetës i këmë thonë. Po me thonë drejten, po më vje marre, se fort friguhem kur shoh varre. E mor shoku demokrat, sa kam qenë unë gjallë e kam pas një halë. Ma të regon të një pra, sa her kalojshë a ka kjo kodër, dil ke dreqi bashkë me motër. Kështu një her gati me mbyti, ma në gjiti me thënë për hyti. Tha unë jëmë dreqi si e tuj pa andër, tash me zërdu me shti dhandër. Kështu me një farë marifeti, me mashtruan e më bënë për veti. More, leti shoku në demokrat, po të rego drejt, mos je lugat. Mos pjetë shumë mërë zogi hajvanit, për bjeri sa të mështu panit. Për para, për para, për para, e ti tonë për para, drejt në përara, andej ka Rusia, në drejt ardhëmëria, për para, për para! A e qëtë të udhëna? Bonda gati tu! Një minut jeshti për shokën proletar, i cili mos është në mesin ton, por shkojnë selamet e i pos firti rahmet! A dhe qa? Flyturej! Qysh bre flyturej? Unis të marshoj e të këndoj, i dhazër e flyturej, u dhe sardhmeris në drejtim të Rusis. I kënoj një dy tri kongë të mira e shkoj të shokët e vetë dhëmpira. Na i pas marrë t'ligat. Mi pas marrë edhe t'ligat e mija. Qysh bre s'po ju vjen marrë po poni hajgare? Njeri ka vdek për ideale e ju me të po poni hajgare. Ajni me okon hajvan e proletar, po me qëtët e okon shqiptar. Okon shqipëpëllës me zemrë shkau. S'po ka dhimt më shumë se kau. Ta mërë me hendja se kau në shet me deviza. E shpiuna t'i karok inflacioni si ap më kush pare për ta. Bandar, jes tu!
Ashtu, manda gati, to! Edhe një minutë heshtje për shokun proletar, i cili sot e tutje nuk do të kullot më bërë. Ashtu pra, i shkof shpirtin hava. I shkof shpirtin lula, e shala nuk del më me vjet pula. E ti thia Ivan, që pëmbrin me këtë tupan, ti që mje kogja thi, prina udhës për Tanzani. Atje ku isha unë, atje ma e bjeshke, ku m'lindi nona, unë gjoksin plët një shona. I takove një dy tri zona, e m'dhan me hongër banona. Masa nej, ati shokut proletar i rëshurti me kullot bar, i rëshurti me fluturu në havo. Ma tanë kodres në atë dyon. Masa ne zona ma dha cicën e më tha, shkokullat e bëllicën. Masa ne shkum nërë një thonë, hajtë mushi me ditë shka du mjë thonë. Ma tjenë kodrë, si shilvenet e shkive, po jenë vërët e jahudive. Po neve kush me na të fidhue, ka në rëtë somës mujna me shkue. Ma mirë tikëm në për ora, sas në kanë dollë jahudit para. Në kanë po në televizor, kur ljëpshëm republik, jam e hotër, jam e zër. Në kanë po të gjujt me gurë, e të gjujt dy gjishtat, e ekshëm si karabishtat. Në kanë po të hongër buke pekmez, e kujtojnë që jemi palestinez. Në i zonë u dhën e mujnë më në mytë, e në hadreqi në shkokrytë. Në hadreqi e bohëm hërë, e s'mujnë me ikë në diasporë. S'mujnë me piqaj, as me hongër fli, e jetë Kosova pa udhëheqësi. Vllazën qytetar demokratë katunar, si shna tha ky har, ne e vena pas ka hupu dha në bar. Atë jam sëjmë në për ora, sas në kanë dalë jahudit për para. Sas në lëshojnë kom nga Afrika, dhe i sot në vi i ndihim Afrika. Se në bëfshi me hin nga bon, zoti mirë dhe të bon, me vllazën të anë zi, dhe të ulemi qaj me pi, a pajtoheni t'jam sëjmë për para, drejt në për loq e në për ora? Hajtohemi! Për para, për para, për para! Në për loq e në për ora! Roft, rruga jo në për ora, qyqës ma në qo për para! Roft, roft, roft! Banda, gati tu! Banda, gati tu! Eshtë marit i zonë komandoj? Komandant të shëm unë! Rruga jo të mori fund! Shili më rekojnë se unë komandoj? Në qovë se nisimi për Afrikë! Unë jëmë komandant dhe pik! Allah i ile më refudhirant, kush të mënoj ty komandant? Kush? Unë më të thonë vërtetën, e mënova vetë vetë. E tash ti më të rego muë, e ty kush të ka mënue? E i ha, tash mu kush më ka mënue. Lebre vlo, me nisun e me ti kalzu ty meritat e hjekat e mija, një javë ditë duhet me mknue me lahut. Unë jëmë komandanti moshëm bre vlo. As ti e as ti! Ti e humbe udhën me të vërtet, e ti nuk dite me gjithë. Tashun udhën u atë filloj, edhe vetë komandoj. Bolda gati të! Nan, ti më në shumë boha gji, po jo komandant e tu panë gji. Mos ma bini punën ngusht, si jam shela gojnë ngusht. Që të dyve për urdhaj, unë e tash të komandoj. Gati të! Pa prit pak, zoti demokrat, ma se merë këtë punë me i natë. Si qëta qala populore, ne duhet mirëm i vesh në mënyrë përcore. Mendum se u murëm vesh në priju e mara, por në hongër dreqe e ngele mnara. Së tishtë të tjala populore, ne e kemi zjedh rrugën paqësore. E kemi zjedh? E kemi zjedh. E qyshtash, mërshu rrugën paqësore e mu marrë vesh me grushta. Ja, kjo së është demokratike. Allahine! Pa, praj vla, duhet mirëm i vesh si njerëz në mënyrë demokratike. Që, për shemullu, unë jam komandant, po në këto rëthana nëjse edhe ti komandon. Unë komandoj me njën, e ti t'ja vlun me babenon. E unë? A, edhe ti. Edhe ti kime na qitë dritë gati t'harova me u korinë. Unë i funit me demek. I mrambi si për rrinek. Po e që se ti vetit halin, ka shkëndur e man kavallin. Le mërë ti kavallin, të qo. Ti fryu si quran e komando me t'u ban. 3, 4, gati to! Marsha! Marsha shpejt! Shpejt, banda, shpejt! Banda, marshu e këndo! Prej Berlini në Berat! Prej Berlini në Berat! Prej Beratin Beligra!
Shqipni. Botën do të bëjmë Shqipni. Kur ta bëjmë botën Shqipni? Kur ta bëjmë botën Shqipni? Na vinë thima gjuptezi. Na vinë thima gjuptezi. Vinë majmuna nga Afrika. Vinë majmuna nga Afrika. Darmatosën veç me thika. Darmatosën veç me thika. Veç me thika për culak. Veç me thika për culak. Bukurosha për marak. Bukurosha për marak. Qane gat jam sy në Shqipnis. Qane gat jam sy në Shqipnis. Në ndihmojnë si kur Alis. Në ndihmojnë si kur Alis. Si Alis a shqiqare. Si Alis a shqiqare. Dejt na qesin ton me fare. Dejt na qesin ton me fare. Bonda ndalon. Bonda. Serja në përara se janë miku na dul para. Serja. Orsaj, shko, apo më bëjnë sytë? Po, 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 mërë vlo, original shko. Do më thonë na si gjatë zala, ka këmi shkry këtë në parara. Në përlash jem shkry si thi, ka këmi fu drejtë sërbi. Dje, mërë më se vajto historinë, po këshyre para ardë mënin. Bonda, unë që e ha përshesh me anë mikun dhe i sotë mirën veshë. This fourth video M1. Vesh për këshyri e për bajseri. Me tahmen për një kitë njeri. A i shoku jo në rahmet lija që pat luturu ka Rusia. Halau pa e bon një natë, sy kur shka të koqu lugat. E ti druzhe, shok proletar. A e man men, kur kullat që bar. E ti shejtan shqiptaru, do gjë vamo. Ko? Ona? Leon nego ti. Aha. Ona! Ti bre budalo! Ko bre? Ja? Ti! Ti, hajvan! Shtrungu e ta është bëhën e dilë mejdan! Mos më jarkit të mare ti si gjyshe, si me t'ju fali dryshe! E mare shkret, si dhe me dek frige! Fart ka t'u t'sa i birë shtrige! Vec! Vec sa s'ka pëlcit timi, si me ka që sërzoa trimi! Ush bre! Si jo më në si ju pjellë hajvanit, unë si t'u t'na slobodanit! Për para, për para, drejten e për ara, kush në del për para, ne do t'a shkatrujmë. Kush në del për para, ne do t'a shkatrujmë. Stani bre! Stani bre! Stani bre, budalo! Imash linosh? Kush, una, ja? Ne bre, nuk vojën e armë të thofta, une që? Znasht i të, unë, me të mirë, me bisedime, me dialog. Me demokraci. Quti pre budalo. Nemoj ti mene demokratiu. Demokratiu pa Albaniu, a? Vide që shti bogat foga ka ti ja pokazhem Albaniu. Kobra Albaniu, jo veç far Albaniu. Fa ti e tim bre, ej, unë veç sa për me thonë, kështu? Me kongë, me konferenca shtyfi, se shfar me. Unë Albaniu kurën e kurës, zotin arujt. Sjo mune e budal me lyp dërgjav tjetër e me metu dhe si letër e vjetër, pa kur far funkcije. Haj, zotin arujt. Unë veç kështu e kom, e tin. Kështu, me kongë, me mashtru poplin, që janë që peshe po lypin Shqipni, zotin arrujt. Unë Albani kurën e kurës, e t'in qka lypi une? Unë neku autonomiu, u kuadru Serbiu, zdash, Davidaju neku fukciu, neku shpiu, neku, zdash, sekretareshu, neku neshto malo direktor, zdash, neki kryetori optinësa, zdash, ta vëllim najvishe, ja da budem shef miliciju, e, Davidaju da budem shef miliciju, nikad ne që të trashim Albaniu, kad ja imam nebesku Serbiu. Qka po më vijun dërgjava, se më në podon, me fshi i bëthën me ta. Kudi bre budalo! Do bishësh ovo autonomiju. Nismo vam dali kulturnu autonomiju, a vi trashite miliciju, a? E, evo ovo që da dobijete. Vi që živjela Serbia, i quti. Nema kod mene kvrt mrc. Pa kada lë me vloja me, po, ti edin sot shumë edu vlazin bashkimin. Ti edin që ju në vloznit sërb, qatë shumë i du që i pa tas mu i mërnu. Ale, zda, shava, kulturna autonomija. Pak, bre, vlo, bre, po qka me bo, bre, unë i shkreti, kur unë e s'jom kulturan qovek,
Znaš da, ja neku funkciju, neku funkcioner, političar, tako nešto imam prebekon. Ti funkcioner, a? Ti šiptarsko djubre. Čuti i cipele da mi čistiš. Koja cipelja? Kus. Valohim ken gustu, nemoj vreja cipelje. Valohim sam skojim to pun përdore. I, e viska, qyre palija. Ajo është nezavisan intelektualat, atim, edhe ati na zini bes i shkojnë shumë këto punë për dore, a? Që për thiri, Bali, qyre ku po vjenë? O, Bali, hajde se këta mozi të tërë, po të thirin me ju shiti ti. Bali, hajde, hajde. Lecove intervjistën ti me sën gazet. Ja. Kam zbëllu të gjithë të radhëtarët e kujslingët e kombit. E kush janë? Të gjithë. Me preashtim timin edhe 2-3 shokve të mi. Krejt shpi una, ha? Të gjithë. Ani, gotu se pëthrosi këta vlaznit sërbë me ju shiti di, hajt. Hajt, shkoti, hajt. Hajt, gotu. Qire ku po të resin? Stani bre, budalo! Dhe qesh? Nuk di, a me u babe, është po mdukët se më thera të me u shiti di. Kakve ide, bre, shqiptarsko gjubre. Qipele da mi qistish? Ja sam nezavisan intelektualac, intelektuali pamvarun, narodna pamet, legend e gjallë që ecë në kom dveta, ka o Sveti Sava. Ti Sveti Sava, ti shqiptarsko gjubre, sedi i qisti cipel. Ja, ako... Ako, bre, ako. Uuu, mirë dita, komšo! Stani, bre, kde ćeš? Ik, bre, se ja kanin zon uvën. A ti, ja ta kan zon uvën, komšo, s'ka po këtu, komšo. Poruj ura. Ura? Pa, qysh, bre, a pre ne prijatelita? Ne, bre, od naši. Qysh, bre, od naši? Edhe këta tund, jen bota ty ne, a? Ne, bre, komšo, puna državës. Znaš ti ovo, međunarodne sankcije, međunarodna nepogoda, po bajn fukaralak, ska zajtina, ska tamlja, ska šećera, ska penzija, povijen penzioneri, pomitnu i bum, pomer ftyrën na međunarodnom planu, i eto. A, boga mi keć, pa sa opet pagujem ty, kam šo? Mua, dosta fali mi ne reš, 7 marak, ne, 5 marak. Ali sada će da bude povećanje. 10 super novi dinar. Če. Lema zboha i gore, komša Allah ili. Pa kupuna njerin kit kamet për 5 marka. Ani me penzionera. Qire, komša. U jom qaj që ti jef ty 100 marka. Veç shko të shpia që u vëth mirë të omull se gjuna, komša. Kajshia i mirë. Djetë në ditë fëtira, o, këmë shumë. E le gjinën, le shëtitin, po është e përpjetë e nata unë këta unë. Po e demokratia, këmë shumë. Jelë ti të ozbilno. Ozbilno, buga mi, këmë shumë. Që pare? E më sërë anash, vesë për para, ma thjakonve, dretë me parara. Hvala ti, brate Shqiptaru, spasin si mi decu. Neka te Bog shali u gjenet. Neka te živi majka Tereza 200 godina. Čekaj da te poljubim, junački, crnogorski. Kao medvjed bukvu. Hvala ti, hvala ti. E sada ja bježim, pa neka šetaju ljudi. Komšo, a gdje ideš ti, bra? Sađenok. Etiopija, Libija, Sudan, Somalija. Somalija, nemojte životati, Somalija. Tamo je rat. Crni sa belima. Ko će da mi da drugu platu? Ne daj Bože ako tamo pogineš. Če. Jena mësuna me shku azil, e atje mu bore zil. E më në këthy si gjonët e gjalla, e kur vim këtu me shqit këpalla. Dobre, me brate Shqiptare, jo shkendu më brate Zekrli. Fala ti, i neka ti e sretan put. Fala! Ne për bore, ne për shi, botën do të bëjmë Shqiprini. Ne për bore, ne për shi, botën do të bëjmë Shqiprini. Dyne herë sa ish partia, dyne herë sa ish partia.
qifria. Hoqë buke qimë qytia. Gani her kulot qimbar. Gani her kulot qimbar. Thojshim jemi proletar. Thojshim jemi proletar. Thojshim jemi proletar. Thojshim jemi proletar. Vetëm mos me qenë shqiptar. Vetëm mos me qenë shqiptar. Thojshim kompas, thojshim fe. Thojshim kompas, thojshim fe. Thojshim kompas, thojshim adhe. Thojshim kompas, thojshim adhe. Po kur cofi kjo partia. Po kur cofi kjo partia. Sum se qishte shqiptaria. Sum se qishte shqiptaria. Si në pralla për një nat. Si në pralla për një nat. Qithu bëm demokrat. Qithu bëm demokrat. Lulzoj fusha, lulzoj mali. Lulzoj fusha, lulzoj mali. Demokratu pa dhe kali. Demokratu pa dhe kali. U hap fjallan ka qanik. U hap fjallan ka qanik. Se do lider politik. Se do lider politik. Fort me shkije bashkëpunojshin dhe Evropën e hutojshin. Fort me shkije bashkëpunojshin dhe Evropën e hutojshin. E hutun dhe Amerikën mire lujshin politikën. E hutun me Amerikën mire lujshin politikën. Po kur marun fjallë të shtiran, gëllën trimat si kompira. Po kur marun fjallë të shtiran, gëllën trimat si kompira. Si kompirat e mërdhit, që si hana s'plop të sit. Si kompirat e mërdhit, që si hana s'plop të sit. Kush mos mujke me u kërval, por ngellën si peshin zan. Kush mos mujke me u kërval, por me përtën peshin zan. Fort janë nisën me vajtue, kongë turqisht nisën me knue. Fort janë nisën me vajtu, kongë turqisht nisën me knue. Her turqisht e her sërbisht, her sërbisht, her maqupisht. Her turqisht, her maqupisht, her greqisht e her sërbisht. Tuj vajtu, tuj ulluru, si majmuna dru më dru. Tuj vajtu e ulluru, si majmuna dru më dru. Shumë shqiptaru bon hajvana, shumë kujt ju kish ladrunana. Shumë shqiptaru bon hajvana, shumë kujt ju kish ladrunana. Nisën folshin ashqishare, ne nuk dum kultur shqiptare. Nisën folshin ashqishare, ne nuk dum kultur shqiptare. S'dum kultura, s'dum shqipni, s'dum me idhnu vlasnicki. S'dum kultura, s'dum shqipni, s'dum me idhnu vlasnicki. S'dum me idhnu vlasnicki, as mis ma gjup në azi. S'dum me idhnu vlasnicki, as mis ma gjup në azi. Runa zot na qesim fare, s'na qojnë dihma humanitare. Runa zot na qesim fare, s'na qojnë dihma humanitare. Oda dalo! Ashtu! Dalo bënd, e të prift e mara, se na dul një kru për para. Eu, eu, ku po shkon mërë burë hajvani, ka e njës pas këti të pani? Shilegojën fësise për logut, se tak puti kryt si zogut. Unë jom këgja rëtësome, jom bëj me esmi kësajone. Shile, qashtu, tash mas ja njëse me pushue, njësja ka dal me më kalzue. Hajt, këm ja njësë. Kom jetu i shkue, ti jetja nanane. Kom jenis, kom jetu i shkue, ti jetja nanane. Për Finlandun ull ka mare, ti jetja nanane. Oh, por dy këmbët mu kanë bovar, se za teta më një farë hafije. E shkon shefi një agjensie. E qyqe, na murë markat, e na u betu e tha drek në Oslo ka me ju quve. E na ndalin që të ara. Na tha shpesh tha let zbresin gratë e fëmija, tha se po na ndjekin milicia. Ju prum në kufitë Çekoslovakis, mësynja tha tash në kamër Gjermanis. O, ma i kru, ma i verone, o pasha kryjt e nonës tane. A i hafija të rëllak, ju pas ka mashtru veç pak e ju ka qu e drejtën Sanxhak. Ju ka shtine për ara, tjetërin ju ka qit për para, ju ka frikue që ju mëse mujt mu ankue. Ngohet i burin, meri thmit e shkot e shpia se ju ka mashtru hafija. Se mu pëm për Tanzania, unë buk pa hongër, uj pa pi, në përpore, në përshi, prej New York, unë Tanzani, botën do të bëj Shqipni! Pasha zotën e pasha teqen, ti theje qafën e 1.000 dreqen, se në 700.000 dreqen shkofsh, se s'kthejmë shpibra dhe nuk tranofsh.
O jenë men ku dreqin pashkon dreqin të hongë, tej! Stani bolan në budi hajvan, një ovdi Gjermania veç sanë gjashka Gjamahiria. Slushaj men e ti bolan, pusti zhenu në kajite, da të ne pravim kurban. Kshyrë të njeri roti thames, në kush matrimi i kësajanës, hiqë ma more këtë majimune me shalë, sa së m'ka këtë i damari në balë, se në që dë vend t'kapi e të shtitu shi, se në Oslo se lo pa mëri, hiqë ma more sa s'ja kom të i hullem, se Gjyla ma ka gjithë punen, e une nëse vënom, m'hu puna e tra njohem. E gru, he shkret, po edhe punë pas ke gjitha? E rriti këqyri ytë në hava, se mu Gjyla ma ka gjithë punen ma të mire në dynja. Edhe për të dyje e bile? E ban ti ban sa dush hajgare, e veç po thom unë ashiqare, dhe i sa dëbohet gati darka, unë i mushi gjepat plët me marka. Oj, gru, kalëzëm qëfar pune pas ke me punu, plët gjepat marka me i mushe me i pru? E në park të arushat e bardha, unë e Gjyla dy shqiptare, që punojna ashiqare. Veç kong të leta kemi me këndue, edhe arushat me i numruhe. 300 cop arushat dhe bardha, për shdo dit po hajshin dardha. Po i kreshin 300 zezak, 2 metrat mlej e besullak. E kështu është puna mërë lutë, po ti nuk e arsye me ututë, se në vend të mirë po shkon gruja jote në parajsën e kësaj bote. Jo, ma jo nuk kam frikë, po ma mirë të bjen me shku në Afrikë, se Afrika është jona e zezakime miliona. Ti njeri, unë jam nisë e jam bagati, po e shohë se po t'jetë hatri, e du me ta prek pak sedrën, e më ta thonë të vërtetën. Unë jam e li, e mirë jam në gjy, e zezakve me ju pelqy, ma mirë po ta thonë nërsi, mos met met hatri as pak, se ma mirë zezak, se sa se ljak. Demokrate, e grupa burë, Oslos, forë që basketur, jem bizarë, e këte e meshën, e tongëshin me nimi dreshën, edhe jo! Stani! Slushaj gjelo bez fereqe, ne dam tja për e komeqe. Slushaj ti, bolan, pusti shero në kajide dhe të ne pravim kurban? Mani, bolan, dhe moj bit djete. Bolet! Bjerë më brëqat stup demokracis tja luj nonën Gjamahuris, bjerë më vloje. Na në lutë, më sëgut, po nuk pak virgjilend, se po ndodh në incident. Ty e din për një kashore, ne e bajm luftën botnore. Slushaj ti, bolan hajvan, këshyria sytë që ti flo kaqoreli, bashk është doja i sheshili, edhe nipi në sradinit, më të bëa tërë, si në birtminit. Po, mas të bëjmë këtë punë për lëgë, të mirëm i vesh me dialog, me dialog e me demokraci, si me qitë syve hi. Ne të meru dhe në kërraspi, haj, haj. Ta është fisnike esë për para, ne për malë e ne për ara, ka tërkom e të dhi ndash me mrin Filandi. E të visni i ke zonë me fleta, kërë këthefsh vete teta. Ta kalli një qibrit. Një qibrit urlen me po, se mos i na dol na dyjon. Mos na ka shku puna hëq, se dul dreqi me flamur të kuq.
Me ki dreq, unë bisedoj, dialog do t'i ofrej. Kush jeni ju? Nga vini? Kush kani? Prej kur ka zvim, dhe as kun shkojmë, po në vend ja këtu do të qëndrojmë. Jemi në baza vullnetare, pararoja proletare. Ja kjo këtu është shoqja Natasha me këmbë të trasha. Ky këtu, kryetar Hoti, djalë shumë i zoti, mori mocën e kulloti thij hajvani në fundja kapi Slobodani. Ky këtu, advokat Ngjela që shkon me pela. Trahtara shqiptare, ekspert i çështjes sekondare. Ai atje është shokutos që tashti han veç buketos. Sa ka qenë që rritar ka vrar kogja shumë shqiptar. Unë jam bashkëpunëtor i Rusis, port parol i partis. Po ju ku shkoni dhe kajni një sotrima? Na jemë bonda demokratike prej Kosovës heroike, kretë botën dhe ta bojmë Shqipëri për festën e vitit 3. Po na dollën dëshkije për para e morëm e këm në parora, ne për losh, këtë të fotëm kalamos. Kalamos fort kem qëndruhe, që a kem njësë ka sabohen i kongë me kënuhe. Slobodan mëre dërkut, ti Kosovë në Mosengut. Mosengut se fort ka frik, e mërtore ti kënë Afriko. Po dështë i zoti në dha vullnet e në qitin selamet, që mos me dolë me një hërndet. Tash do të nolëmi këtu e pak të pushojmë, dhejtë më gjesë do të këndojmë. Buza Adriatikut, do të festojnë e zhmija, me flamur trusis, zone gjithë Serbia. Punën i avzuar, kemi Lordovenin, kemi Butroskalin, edhe Chang Qingqenin. Kemi Zhirinovskin, me të madhen Rusi, që e djek Balkanin, për ta bërë Serbi. Kemi Zhirinovskin, me të madhen Rusi, që djek Balkanin për ta bërë Serbi. Jam shpiona hiq pa pare, me dosh zoti mi u qit fare. Ava shaj bethen mash zog gomari, erdhe këtu t'kolosesh bari, e t'na ngresh kundër Serbis, ti shpioni Gjermanis. Mërë qëlpsir, mërë fashist, ne jemi në zemër komunist. Të them unë ty hiq pa frig, s'duam Kosovas Amerikë, ne me shpirë të dhumë Serbinë, edhe Francën e Greqinë, e mbi gjitha nën Rusinë. Banda ka ditu! Ashtu, banda mos marsho, po hapi veshte mirë dhe gjatë. Unë lutë dashi, lutë fukaraja, sa dhe tutje do të bëj veprat mdhaja. Ne mën tuaj, edhe shqiptaris, dhe ta shkeli kitë mëtë Serbis, do ta qesë në hendek, port parolin sërbo-grek. Ne më tutje s'kem ku të shkojmë, në njerë luftës t'ja filojmë! Rok, luta tri me fler, që vërsule si shiqet! Rok, luta tri me fler, që vërsule si shiqet! Myte, myte në hendek, për parolin sërbo-grek! Myte, myte në hendek, për parolin sërbo-grek! Rok, luta si me fler, që vërsule si shiqet! Myte, myte në hendek, për parolin sërbo-grek! Posh mi ujtë e Gjermanis, që punojnë kundër Serbis! Posh mi ujtë e Gjermanis, që punojnë kundër Serbis! Posh mi ujtë e Gjermanis, që punojnë kundër Serbis! Kë është grushti i drejtësis në emën të demokracis? Zhirinovski e ngrehu shpaten, edhe i hero per situaten. Zhirinovski e ngrehu shpaten, edhe i hero per situaten. E u ku ma plasi zemrën, bre, vlazën katunar do t'a vras ki platar. Do t'ja këputi krytë si pula e të shkeli ki të mund me lula. Ne e konflikteve ju më njanojmi, ko gjashtirë ne provokohemi, po kur ngullë kamën lëtë shqiptari dri dhe të shkallu e bugari. Të i fshim stopt, nonën t'ja vladrojmë, masa ne ju ulimi e pushojmë, a pajtojni? Pajtojni! Përbora! Përbora, përbora! Shrejtë në përbora, përbora, përbora! Përbara, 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 drejt në përbara, jemi gati kur do herë! Për çka jemi gati? Për çka? Po e di unë për çka? O themuna, jemi gati për gjumë. Jo ma për gjumë, për dashuri. Shok,
Mos u talli me idealet tona proletare. Ne jemi gati për luft. Për luft? Kuna kuna bre? Kuna shkive? Jo, mërë kokder. Ne serbet i kemi vlezër. Ne jemi gati të luftojmë kundër jush, kundër spiujve demokrat, kundër Evropës kurv e Amerikës shtrig. Shok, unë nuk dua të luftoj. Siro nuk do. Kokder, trahta, armik i brendshëm, revizionist për te revizionisti. Jo, ore, nuk dua. U a them unë, a? U a them me kompetencët të plot. Mund të ndodhë që të del në një farë jelcini, i cili në eluan nënës me top në lullet e balit. Qëfar bëjmë ne pas taj, ore? Nuk e ke fort keq. Trahtarët demokrat janë pjellet reshit. Ashtu pra. Na mashtruan me demonstrata paqësore, e tani që e morën pushtetin, na luajnë nënën me top e kërbaq. Më mirë të bëhemi gati për diçka tjetër se sa për luft. Parti e në verë, jemi gati kur do herë. Parti e në verë, jemi gati kur do herë. Për çka jemi gati? Jemi gati për djedhur. Për djedhur dolar imperialist, vetura kapitaliste, dera revizionist, pula demokratike. Nuk pajtohem shok. Unë nuk dua të vjetë pulla. Unë nuk jam pullaqi. Në martë, treqë e martë, komunisti nuk vjetë pulla. Dera dysi. Ose kuaj. Të pakten bulica. Bulica po. Pulla. Asë që si. Atëherë të luftojmë. Të luftojmë? Të luftojmë në asë një mënyrë. Ne luftojmë me diplomaci. E jam e armë. Me armë luftoj të marët, ne nuk jemi të marë. Atëherë shok, bëhën i gati, do të përlahemi 7 për 7. Jo, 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 jo. Atëherë, ajo që do të mroj vatanin, në mënyrë të ndenjë do të ndaj mejdanin, e shëqe Natasha me këmbët e trasha. Nenin tuaj e të partis, besoj që nuk do të më shkon kotë mundi, se gjdo armik e shti për fundi! Rosho që Natasha, me këmbët e trasha, Rosho që Natasha, me këmbët e trasha, Rosho që Natasha, me këmbët e trasha! Shok demokrat foliranta, që po shtireni azilanta, në emërt partis e dvatanit, ne dualëm në fush mejdanit, cilitrim nga ju është gati, që shoshës ton t'i del 7 për 7! Kur është puna, thete dheu, unë i dalë si Skender Beu! Rëmë si matri me fletë, që vërsune si shiqet! Rëmë si matri me fletë, që vërsune si shiqet! Hajde ti cim demokrati! Hajde të rukem për 7 për 7! Rëmë si matri me fletë, që vërsune si shiqet! Unë i tash dalë, fush bejdonit, e ti letë viri të parit! Hajde, hajde, hajde! Hajde qiko, në Amerikë, në Zimbabwe e në Afrikë, do t'a boj bote Shqipëri, në pala atletit ko me të shti, me t'i bonja 73. Hajde, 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 mori, hajde, hajde. Jo, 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 une nuk jam hanko hala, të më mashtrosh me kopala, mua më dërgoj partia, qëmë se se qka është dashuria. Hajde, hajde! Për diçka unë tash jam gati, hajtë rokemi 7 për 7. Hajde, hajde, hajde! Zduhet të shkoj në Gjermani, asë nuk do të bëj fmi me ty, sepse tash unë të rëzoj ty, shpirtin grush kam me tash ti, vetëm për parti. Hajde muj të ashtije, yeah! Jam pa gjupirije, yeah! Zofsha unë e tyje, yeah! Komë të mërdhije, yeah! Shtifsha në kalla moqe, yeah! Djekin e për loqe, yeah! Se me bo me të rëzue, wow, pasha zoten, s'ki me mut me uquue. Luja, luja, hatiqe, luja, luja, ha! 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 Qërti knajt cim demokrati, t'ka që fjallë sultan Marati, shtrëngë bëthën e bënë gati, që ka për 7 për 7!
Opa! Vedeți, vedeți! Tablii utini, Mercedes! Opa! Haide, haide! Haide, haide! Haide! Haide, haide! Haide, haide! Haide, haide! Luia, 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 e pe gaz, e pe gaz! Mai pe fora, her pe mas! Opa, opa! Haide, haide, haide! Op, Luia, Luia! Ох, це мой чіке, ой, соколеш малі, ох, ти партія й чік, одрейтен та фалі, ох, та задрейтен, ете валірія, ох, катеш кош мой чік, ох, не чудашніє, ох, катеш кош мой чік, ох, не чудашніє, ох, рож самолет, льора героїке, ме енвер хочен, осе мерчеліке, ме енвер хочен, осе мерчеліке. О, роса мале, партій демократіке, ме са ліберішен, осе мерчеліке, ме са ліберішен, осе мерчеліке. Ме енвер хочен, осе мерчеліке, ме енвер хочен, Озе мерчеліке, меса ліберішен, озе мерчеліке, мей прорукован, озе мерчеліке. Маскарення! Накини вєдур канген! Накини вєдур канген! Канга още іна! Канга още іна, посемуна! Еіна! Хайдут єни вет! І кени вєн димат гуманітарит кюшіт куч! Хайна! Хайдут! Понай вєлни кангат тона! Se tuajat si keni! Këngët janë tuajat! Këngët janë popullit! Populli është i yni! I yni! Gënë është arë! Populli është i yni i demokracis! Populli është i yni! E pse vrazdoni pas jushin demonstrata po pas nesh qenë birqeni? Sepse ju e keni mashtruar me ndima humanitare! Hajna! Hajna jini ju! Se ju i keni vje ndimat humanitare! Dhe gjo mërë kokder, populli është i yni dhe pik. Ani, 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 mirë, që ta pysim popullin. O, popull! O, popull, o! I kujna je? A je me ne, a me ata? Nuk po përgjigjet. Populli ka ronë gjumë, a ta zgjoj? Hajt zgjoj e për munde! Mundem rësi s'mundem? O, popull! O, popull! Shohu se në kanë sjellë dhima humanitare, ish ma pare! Ku janë dhimat? Ku janë dhimat? Kush jeni ju? A jeni ju populli? Na jena partija që moshve për varu! Gjum, gjum, na të di, që më shoj, mas pak tri! Gjum, gjum, na të di, që më shoj, mas pak tri! Shtuam luft, as liri! Vetëm pash demokraci! Që sa kohë jam rast në gjumë, s'mund në zhoja s'to pas plumë, s'mund në zhoja zonë e malit, as ushtrije e putrës kali. Kur t'na visi Somali, na rasim kokën hi, kokën hi e beth kamalit, u alëshojnë parë dhe si kur kali. Talum! Talum! Më rafsh! E dhe gjuat, këta janë tanët, janë me socializmin, me internacionalen proletare. Ani mërë merri e të kofshin, që i të shpia e u apashojnin për nimi i vjetë. Rauf populli! Rauf! Rauf partia gjumashave popullor! Rauf! Rauf internacionalja proletare! Rauf! Jullum!
Mytë nanen, mytë baben, Ferdez, Ferdez, Hatice, Hatice, kolonon, kolonon, moj Hatice, haj kuku për mu, kolonon, kuku për mu, kolonon, kuku për mu, kolonon, kolonon, Gjermani, Gjermani, me shkojeta në mërzi, hajde, hajde, moj dashni, hajde, hajde, moj dashni, kononononon, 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 ati qeje, ferdejez, kujeti, kujeti, kononononon, ati qe, kononononon, ferdejez, kononononon, Ai kuku për mu, ai kuku për mu. Çe le varet i goren këto hajvan, mos më vajto si shuran. Banda, resto! Shpejt! Gatito! Banda marsho! Banda këndo! Prekijeve në Preshev! Prekijeve në Preshev! Prej Preshev e Potujev! Prej Preshev e Potujev! Potujeve, Kajkobil! Kajkobile, Hajkobil! Prej Hajkobile në Manil! Prej Hajkobile në Manil! Prej Manile, Kirgizi! Prej Manile, Kirgizi! Potën do të bëjmë Shqipri! Potën do të bëjmë Shqipri! Sport Video M1.